Britania e Madhe është përfshirë nga protestat të dhunshme në disa qytete pas vrasjes tre vajzave të vogla në një sulme thik në një klasë vallëzimi për fëmijë konkretisht në Southport të Britanisë së Madhe. Lidhur me këtë ngjarje, por dhe me situatën aktuale për sa i përket protestave të dhunshme, aty unë do të kem në lidhje të drejtë për drejtë avokatin Naim Hasani. Zoti Hasani, përshëndetje. Faleminderit që jeni na dy CNN. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Fillimisht na shpjegoni pak më qartë se cila është kjo ngjarje që ka shkaktuar kaq protesta të dhunshme në Britaninë e Madhe, janë disa qytete në Mosgaboj dhe disa të shoqëruar nga policia. Pra çfarë ka ndodhur konkretisht? Faleminderit, para një javë ka ndodhur një padyshim, një akt kriminal, një vepër kriminale tërësisht dënueshme nga një i ri qytetar britanik me moshën 17 vjeçare, i cili vonte nga probleme mendore, i cili shkoi në një organizatë e cila merresh me më thënë aktivitet të ndryshme për fëmijë gjatë kohës cilët janë, ata janë në pushime verore, dhe ka hyrë në atë klasë dhe ka nxjerrur disa fëmijë dhe tre prej tyre i ka therrur me thik fatkeqësisht dhe një numër tjetër janë plagosur. Kjo ngjarje makabre pa dyshim pati një hond të thellë në media dhe personi që ka kryer këtë vepër të rënd kriminale është arrestuar nga policia dhe do të dalë në gjykatë ditën e nesërme. Fakti që ajo është një vepër shumë e rëndë, është është paraqitur kudo në media, është kjo është përdorur nga disa element ekstrem, ekstrem të djathtë, të thosha, britanik, të cilët e përdorin këtë fatkeqësi ose e përdorin ditën e parë këtë fatkeqësi për qëllimet e tyre politike, për qëllimet e tyre raciste, xenofobike, kundër migrantëve padyshim, por edhe kundër muslimanëve në përgjithësi. Fillimisht, përse në protesta, pra çfarë po kërkojnë? Grupet, me qënë se janë grupet ekstremit të djatë, ato të cilat i kanë shfrytëzuar dhe i kanë iniciuar në infar mënyre. Çfarë kërkojnë ata nga qeveria dhe përse kundër emigrantëve? Pa dëshim, kjo situatë fatkeqe u shpërdërua nga element ekstrem, xenofobisht, ekstremit të djatë në Britani, të cilë në mënyrë në përmjet rritëve sociale, dezinformuan pa dëshim opinionin publik, zesh në radhë parë duke thënë që ky ishte një azil kërkues i ardhur nga Ruanda dhe ishte domethënë një azil kërkues i cili kishte kryer vepra kaq të rënda, ai duhet të largoheshte nga Britania. Duke parë se ky lëm në radhë parë nuk ishte ishte i rëndë, ai personi që ka kryer këtë vepër tërën penale nuk është as azil kërkues dhe as nuk ishte musliman, kë u përdor si pretekst për këto element të rrezikshëm kriminal dhe filluan demonstrata në qytetet të ndryshme të Britanisë. Këto nuk janë as protesta, këto nuk janë as organizime me qëllime politike, thjesht janë nga element ekstremist të rrezikshëm të influencuar nga Tony Robinson, një racist i njohur dhe i dënuar shumë herë nga gjykata britanike dhe nga një organizatë padyshim kriminale xenofobiste, raciste, si ajo English Defense League, dhe më të mbidhja për mbrojtjen e Anglisë. Por autori është shtetas britanik? Autori është shtetas britanik, është me origjinë nga Ruanda, po është lindur dhe është rritur në Britani, është 17 vjeç, nuk mund të emri nuk mund të bëhet publik për arsye ligjore, po kjo nuk e dyta nuk është as musliman, është i besimit kristian dhe të gjitha këto u përdoren si pretekst nga ekstremistë të djathtë britanik për vepra të tilla. Kuptoj, janë shfrytzuar nga grupet ekstremiste, por kanë gjetur një përhapje, le të themi, qoftë në pjesëmarrje, qoftë përhapje edhe në shumë qytete të Britanisë së Madhe, apo janë të izoluara në grupe të taktuara, domethënë.
fatkeqësisht këto protesta që kanë bazën tek një retorik dyvjeçare e pandalshme e qeverisë së mëparshme dhe disa eksponenteve të qeverisë së mëparshme që mbështeten në mënyrë të vazhdueshme një retorik anti-imigrante, anti-muslimane dhe kundër të huajve, dhe padyshim kjo është përdorur në mënyrë më spektakolare nga këta element kriminal që nuk kanë asgjë të bashkë as me protestat demokratike, as me protestat paqësore dhe as ka një kaos të vërtet, përveç se kauza atyre është largimi i të huajve nga Britania dhe një race pastër britanike, padyshim largimi i çdo personi që nuk është me origjinë të qartë britanike, nuk është me ngjyrë të bardhë dhe domethënë thjesht janë thjesht organizata raciste dhe që të cilët synojnë të ndjellin panik dhe të kryen anarki, të kryen akte vandale dhe të kryen panik dhe frikë në komunitetet etnike të ndryshme që jetojnë në Britani. Pra, këto protesta duke marrë spunto nga kjo ngjarje tashmë janë kthyer në trazira anti-emigracion, anti-emigrant? Këto trazira janë kthyer jo vetëm anti-emigracion dhe anti-emigrant, por anti-muslim, kundër musliman dhe kundër të gjitha komuniteteve etnike që jetojnë në Britani. Qeveria britanike, kryeministri Keir Starmer, i cili përballet me testin e parë që kur është zgjedhur kryeministri me 5 korrekte këtij viti, ka marrë dhe ka adoptuar një tolerancë zero ndaj këtyre elementeve ekstremist, që nuk kanë e përsërisë që nuk kanë këto vepra, nuk kanë bën asnjë gjë me veprimet demokratike, me protestat demokratike, të nuk përkrahen nga qytetarët britanik, përkrahen veçanërisht nga eksperiment xenofob, fashist, element të cilë kërkojnë anarki dhe kërkojnë një Britani pa asnjë të huaj dhe kërkojnë largimin e çdo të huaj, e çdo ose ndalimin e çdo praktike fetare përshi edhe muslimanët në Britani ose mbylljen e xhamive dhe shumë institucioneve të kultit në Britani. Po që kanë shkaktuar shumë trazira, po jo zotja Asani, ka patur dhe arrestime dhe dëme materiale. Ka pasur dëme absolutisht jashtëzakonshme materiale, deri mas ditën e sotshme janë arrestuar mbi 400 pjesëmarrës në këto veprime, aktivitete të paligjshme dhe kriminale të grupeve të ekstremit të djallë, dhe qeveria do të veprojë me dorë të hekur dhe çdo person i cili kryen vepra të tilla të paligjshme, vepra të tilla kriminale, nuk padyshim që nuk do të ketë mbështetjen e shtetit, mbështetjen e ligjit, padyshim ligji dhe drejtësia do të veprojnë pamshirshëm dhe do të kemi qeveria britanike, kryeministri dhe ministri i brendshëm Ivet Cooper kanë anoncuar se do të ketë forca speciale të veçanta që do të angazhohen nga dita e sotme, sepse nesër priten mbi 30 protesta të anarkistëve dhe elementeve të ekstrem të djathtë britanik, të cila leta kemi temet e qarë që duan thjesht largimin e çdo të huaj në Britani dhe një Britani thjesht një rast të pastër britanike. Kur thonë element ekstremit të djathtë, keni fjalën për partitë politike? Të nuk janë parti politike, janë organizatat paligjshme që veprojnë në mënyrë ilegale në Britani dhe padyshim Ministria e Brendshme britanike, qeveria britanike do të marrë çdo mas për gjetjen, identifikimin, dhënien pa drejtësisë dhe dënimin maksimal të këtyre elementeve ekstrem që po shkaktojnë të trazira praktikisht të papara ndonjëherë në Britani për nga